Pa, hipotetike. Është folë shumë kjo mundësi edhe është po shumë të e po edhe shtimin e skandalat ko? E por e gjon, dhe më thonë, ajo që dhe më thonë, një bashkim Kosovë-Shqipëri është një akt anti-amerikan. Dhe më thonë, një akt amerikan në madje, këtë do të thoshte më shumë i thonë ambasadës amerikane, më shele këtu jepja drygnin, bane konzulata, diçka tjetër, po ambasadë është ajo që është në Tiranë. Edhe të gjithë ambasadat e tjera. A ka Kosova këtë fuqi me e bo Amerikës bam, edhe mu konfrontu me Amerikën, këto nuk ka asë nuk ka me pas kur. Për dhe sa të është Amerika su për fuqi, kjo gjë nuk ka për ndodhur. Kush dhe që përpichet me bo këtë, ka me orë ndesh me Amerikën, edhe ka me shkatru karierën e vetë. Vishë mundet me përfundu në Haga, mundet me përfundu e me shku mi bërë shëshni i Ibrahim Rugovës, ose tjerve, po kjo nuk është një projekt që e dyta. Edhe sikur hipotetikish këtë bohej, kjo nuk e rahaton shqiptarët. Kishë me shpërthy luftën e brendshme në mese, kishë me shpërthy luftë civile, si që ka ndodha e gjatë vitet 1943-44, kur u kryu Shqipnia madhe, kur u bashku Shqipnia tërë, plasë luftat civile, ja po shërën edhe Shqipria në ratë parë, sëpse Lena që metëm në Serbi, po edhe Shqipria metëm në nërëndërbujën që... Shka në sfiton Donald Trumpi? Kryeministri e tha, si që erdhë, javën e kalume, tha që nuk ka vdekur ideja korizimit kufive. Po ideja, si ideja nuk mundet me dek, po problemi është që ajo nuk ka për të ndodhur. Ato absolutisht nuk ka për të ndodhur. Nuk harron atë punë, nuk ndodhe. Edhe nëse vjen Trumpi, edhe nëse vjen... A për të usat të deklaratët e Grenellit, zotë Spajit? Po, nëse vjen... Qka, nëse vjen Trumpi që ta... Spatojnë qa kemë qepo, po flasëm mini politolog. E mira, se shikot, gjukata speciale, gjukat që ka kryu Amerika, nesër me dashtë Amerika, me mshele, mshele. Grenelli thasë që... E mshele. Mshelet. Po mirë. Edhe ka pas marveshje për mu mshele. Po mirë, e mshele, vjen hashtë më thashë, për nuk do me thonë që tash e banë kërëgjimin e kufinjëve, për kundra se. Sëpse, edhe nëse vjen, nuk do me thonë që vjen tash edhe e banë një politikë që është anti-amerikona. Zotis pa ju, a e keni po marveshje në fundit për asacionin të kërëministrit? Jo, nuk e këm po. A e ke po ato që ka bërë të bërim Ramadani? Ka po që ka bërim Ramadani nëse ishte njëjtë apo jo. Besnik Tahiri, një e pinjerës që ka po atit me Zotin Radina, e thot që të pjesa me modhë është të nxajsh me ato realin. Lider të opozitar, cilët kanë informat e shqytën Bili Prom, Hismajlarga, Parprom të vënen Verhozaj, kërë diplomati, shqytë diplomati i Kosovët, njën nga lesë më tofër të ishë presidenti, për ndryshim të kufive të jashtëm, Albin Kurti i pruni kufit e mbranshëm të shtetit.